është mbajtur mbrëm dita e parë festivalit ndërkombëtar të filmit Ferfilm në Ferizaj. Si vjet është edicioni 11 dhe në të po garojnë 62 filma. Regjisori Sabri Bajaziti ka treguar se si vjet ka qenë sfiduese koha e shkurtë e përgatitjeve, teksa për financimin e këtij festivali është përkujdesur komuna e Ferizajt. Nëse shohim me kohë se si kemi filluar, është që nga muaj fundi muajit janar kemi filluar praktikisht me aplikime, me selektime, deri në ditën e sotme, që natyrisht janë bërë punë të gjatë dhe të mundimshme për shkak që një pjesë e stafit ka punuar edhe para se mi fillu festivalit, se para se mi fillu, si themi, këy 10 ditë që i fundit praktik që i festivalit, dhe natyrisht jemi të kënaqur. Zakonisht festivali filmit, ose themi qysh nga themelimi, ka pas partneritet komunën e Ferizaj, konkretisht drejtorin e kulturës, pasi që edhe ne si pjesë e stafit drejtorisë kulturës se kemi qenë si themi bashkë themelus këtij festivali, edhe natyrisht si themi ka atë barrën kryesore të mbështetjes, sidomos ato logjistike me gjithë këto hapësina me gjëra të tjera teknike, por natyrisht shpresojmë që do të ketë edhe një përkrahje financiare. Regjisori Carlos Alastrui ka vlerësuar si eksperiencë të mirë pjesëmarrjen e tij në festival. I very much like this festival. I was in the last year. I enjoyed very much the experience, and I think it's a very nice and powerful initiative by these people that are organizing the festival, because they really succeed in creating an atmosphere that is welcoming and invites you to enjoy film, which is what I most like in a film festival. So this is the reason I am here again. Kalosi Bëndushi ka qenë edhe vitin e kalun në rolin e juris, po ashtu edhe ka pas një film për me shfaq. Ka thonë që i ka pëlqy te për shumë eksperienca vitin e kalun, sa që e ka jap një vazhtyse me ardhe dhe sot, edhe kësaj here, edhe i pëlqen shumë iniciativa që e ka marrë për filme për me bo këtë festival së gjovet. Ndërsa regjisori Burim Haliti vlerëson se festivali përveç se shquhet për atë se po sjell artist nga bota, apo prezenton edhe cilësi të lartë në filma. Jo shumë festivale ftojnë autor prej jashtë vendit. Gjithmonë Ferfilm Fest fton njerëz prej vendeve të ndryshme, Spanjë, Gjermanie, gjithka unë e kom po, kështu që është një e mirë shumë për Ferizajnë dhe për rrethinë në përgjithësi, me pa paka shumë, dhe me thonë me pru njerëz që vinë për herën e parë, që vizitojnë vendin edhe që shojnë kulturën, traditën, trashëgiminë, kështu me radhë. Gjithashtu është një prej festivaleve që gjithmonë ka pas cilësi, suar që kompane ka pas filma gjithmonë shumë. Ky festival do zgjat deri më 6 maj dhe në ditën e fundit do të ndahen çmimet për filmat fitues.